Ndërkohë, ndërruar teleshikues, edhe një herë ju kujtoj se është shpallur edhe gjendja e fatkeqësisë natyrore. Në fakt, në orën 21 unë lidha me liderin e opozitës zotin Lulzim Bashë, i cili apeloi deri në orën 21:30 minuta dhe pak minuta më pas është bërë edhe publikimi në fletoren zyrtare. Ndërkohë ka ardhur edhe reagimi i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Partia Demokratike përshëndet vendimin për shpallin e gjendjes së fatkeqësisë natyrore 5 ditë pas kërkesës zyrtare të kryetarit të opozitës Lulzim Bashë. Akti i shpalljes masës e jashtëzakonshme duhet plotësuar pa humbur më as një ditë nga qeveria me vendimin për masat e kompensimit të dëmeve, procedurat, afatet, strukturat shtetërore përgjegjëse për vlerësimin e dëmeve, si dhe dëmet dhe subjektet që kompensohen. Sipas kushtetutës dhe ligjeve të vendit, është detyrimi i shtetit shqiptar të përgjigjet për dëmet që shkaktohen nga pasojat e një fatkeqësie. Ndërkohë që edhe më herët kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, ka bërë me dije edhe vendosin e një platforme në funksion të qytetarve. Kjo kohë, me një vargmal vështirësish e hallesh nga më të ndryshmet, ka nevoj për komunikim të vijueshëm mes individit dhe shtetit, për ta adresuar së bashku lloj-lloj problemesh që lindin e jetën e përditshme të njerëzve. Nga sot ju keni në dispozicion një kanal emergjence për të komunikuar drejt për drejt me mua dhe çdo minister, duke përdorur iPhone-in apo kompjuterin tuaj, duke adresuar hallin tek www.shqipria.al. Skuadra speciale platformës së bashkëqeverisjes është në dispozicion për të transmetuar me shpejtësi çdo shqetësim tuaj tek unë ministrat që do të lëvizim me shpejtësi për zgjidhjen e çdo halli të mundshëm. Keni besim dhe durim, durim, I love you, thot kryeministri i vendit. Natyrisht, kontribuesi kryesor i punësimit në vend është biznesi i vogël edhe shpallja e gjendjes së fatkeqësisë natyrore për postë të tjerave është një lajm i mirë edhe për mbështetjen e kësaj shtresë e cila gjithsesi përbën një motor të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Në lidhje të drejtpërdrejt kam zotin Albert Nasto, i cili është edhe kryetari i shoqatës së biznesit të vogël. Duhet kemë edhe zotin Selami Xhepa, presidentin e Universitetit Evropian të Tiranës, i cili na pret prej disa minutash. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Uroj të jeni mirë, uroj që vetë izolimi deri tani të ketë dhënë rezultatet e veta. Shoh që jeni mbuluar mirë, zoti Xhepa. Koha që ke ftohtë prap. Koha e ftohtë. Të presim, pra të presim të ngrohet moti se rezulton që është pozitive dhe temperatura e lartë. Po e nisë me zotin Nasto, me qënë se patëm edhe këtë lajmë të orës fundit, zotin Nasto, të shpallje se gjëndjes fatkeqësisë natyrore, cila në një mënyrë ose në një tjetër, e bën më efektive, më konkrete, ndihmën e qeverisë edhe ndaj këtij biznesi. Si paraqitet situata sot? Ky lajm i mirë ndoshta është edhe presion i ynë, por edhe presioni i opozitës për të shpallur këtë gjendje të jashtëzakonshme apo fatkeqësi natyrore, e cila me kushtetutë ne na ndihmon dhe na jep ligjërisht të drejtën për të kërkuar shumë të drejta që ne na takojnë. Çfarë kërkon sot biznesi i vogël? Shumë i mirë dhe e përshëndesim kryeministrin për këtë lajm të mirë. Por ky lajm duhet të ardhur ditë më parë, i vonuar, por duhet të ardhur ditë më parë, por parë si shumë. Prioritetet e biznesit të vogël në momentin që flasim. Kemi shumë pika të tjera që ne kemi kërkuar dhe vetëm një pikë na është plotësuar, pika vetëm për deklarimin e mujor që duhet shtyhen të ardhurë dhe kaq. Kemi shumë kërkesa, kishim gati 11 kërkesa, ne kam plotësuar 2 kërkesa, por kemi edhe një diçka tjetër deri diku gjysmë të mirë për çështjen e fondeve që ka alokuar qeveria shqiptare për çështjen e ndihmës ndaj biznesit në rast se fatkeqësie. Janë rreth 17 milionë euro gati për që do të ndahen biznesit dhe të punësuarve, por gjithashtu këto fonde do të shpërndahen stresave në nevojë dhe biznesit. Këtu ne jemi shumë pak kënaqur. Këto fonde janë qesharake. Cilat janë kërkesat e biznesit vogël? Më thoni pak, ju keni mundur të kontaktoni, keni krijuar një ide, keni shifratuaja. Më thoni si paraqitet situata e biznesit vogël në momentin që flasim. Situata e biznesit vogël ishte e dërmuar. Tani në këtë kohë ishte e dërmuar që nga tërmeti, por dhe me para tërmetit, me largimin dhe boshatisjen e këtij vendi, me rendin e fuqisë blerëse, me korrupsionin, me çmimin e energjisë, etj., që janë një mori gjerash. Por unë do të them që situata e biznesit, vetëm në 2019 kanë falimentuar rreth 17.000 biznese. Tani jemi në 2020-ën. Situata e tërmetit dhe situata e jashtëzakonshme e tërmetit, fatkeqësi natyrore, ja dhe virusi COVID-19, një fatkeqësi shumë e madhe natyrore, atëre janë mbyllur sot, për të telegrafike, shumë shpejt, janë mbyllur sot
janë të mbyllura, kanë mbyllur qepenat rreth 85.000 deri në 90.000 biznese, të vogla dhe të mesme, ose biznese të vetë punësuara, që kanë ngelur pa punë gati, si pas nesh, mbi 320.000 punonjës që punonin në këto biznese, po? Sepse mos harrojmë, biznesi vogël dhe i mesëm ka 1 deri në 4. Por po të marrëshim mesatare, dikush ka 10 dhe dikush ka 2, një mesatare vete në 4 punonjës. Mos harrojmë se subjektet që janë mbyllur janë kafene, restorante dhe shërbime të tjera që kanë dashur shumë forca pune, sepse mos harrojmë një kafene, ta them në Tiranë, do mbi 4, 5 ose 10 fuqi punëtore. Punonjës, kështu që janë mbyllur pjesat që ka dashur punonjës, që prandaj themi që sot 350.000 deri në edhe më shumë punonjës kanë mbetur pa punë, ne po gjithashtu pronarët kemi pa punë, taksat lokale duhen paguar, taksat qendrore duhen paguar, nuk kemi asnjë sinjal pozitiv për çështjen e heqjes së taksave lokale, kemi energji elektrike për të paguar, kemi tarifa për të paguar, kemi detyrime nëpër banka për të paguar, kemi ndaj punonjësve për të paguar dhe shumë detyrime tjera që ne duhet i paguajmë si biznese. Zoti Nasto, më qëndroni, më qëndroni në linjë, lutem më qëndroni në linjë. Zoti Xhepa, përpara se të fillojmë ju, kam vetëm Mariana Legisi sot ka bërë një vëzhgim nëpër Tiranë, po është edhe një rast tjetër i cili dëshmon situatën aktuale të biznesit të vogël dhe të mesëm. E ndjekim pak dhe rikthehemi me zotin Xhepa. Është një qytetar që personalisht ka një biznes të vogël, por qepenat e tij janë ulur që prej ditës së parë të shpalljes së emergjencës nga COVID-19. Tregohet i kujdesshëm dhe ruan distancën sa herë është i detyruar të shkojë në market apo në dyqanet e frutaperimeve. Po patjetër duhet ruajtur distanca. Ne takojmë pasi bën pazarin dhe na rrëfen se është në ditë të vështira, pasi ka fatura për të paguar, ndërsa biznesi i tij qëndron i mbyllur. Kam biznes, po jam mbyllur. Për atë dy javë. Sa vështirë është kjo situata? Po, e vështirë sepse qiraja hecën dhe duhet paguar, pavarësisht shpenzimeve tjera që kemi ditore. Biznesi është ai që mban te familjen tua? Po patjetër, biznesi. Vetëm të ardhurat ato? Vetëm ato. Tani është mbyllur. Kur e pyet se sa mund të vazhdojë në këtë situatë, ai ngresupet dhe thotë se do ja dal për 2-3 muaj. Sa muaj mund të vazhdoni ju duke paguar ndërkohë që nuk po punon? Po tani varet në sa muaj të zgjatet dhe kjo ky virus. Besoj 2 muaj, 3 muaj. Pastaj është në prag falimentimi. Keni frikë falim? Po patjetër kemi frikë. Situata është e vështirë. Ka një kërkesë të qartë dhe direkte edhe për qeverinë. Po të bëj të ditur një ndihmë financiare të vogël qoftë për çdo biznes, pakën sa ta kalojmë këtë periudhë. Heqja taksave, mos pagesa që ra? Po, patjetër, siguracionet. Zotë Xhepa, ky lloj biznesi është kontribusi kryesor i punësimit në vend, që do të thotë ndikon në mënyrë të menjëhershme në konsumin e familjeve shqiptare. Kjo është situata aktuale, ne kemi dhe një vlerë për 53 milionë eurosh për njerëzit në nevojë, për biznesin e vogël, për pagesat e papunësisë, me shpalljen e gjendjes fatkeqësisë natyrore. A mund të shpresojmë që mund të fillojë të adresohet problematika e këtij grupi? Shko, është i fakt tashmë që në Shqipëri gjendja vazhdo që mbetet seriozisht problematike, duke filluar që nga muaj nëntor i vitit kaluar, dhe në veçanti për segmentet caktuara të biznesit, ku mendoj që biznesi i vogël është ndoshta edhe ai që e ka mbajtur më shumë të lloj barre. Biznesi i vogël në Shqipëri, siç e thante kolegët më përpara, është gati 90% e ekonomisë kombëtare dhe në këtë kuptim përbën edhe pjesën dhe fashën më të rëndësishme të supermarketit shqiptare. Dhe ndoshta goditja është disproporcionale për këtë kategori të shoqërisë. Kam përshtypjen që një sër masash që janë marrë deri tani nga ana e qeverisë kanë synuar në mbrojtjen e shëndetit popullatës dhe për të adresuar problemet e shtresave në nevojë të shoqërisë, ndërsa sa i takon masave në mbrojtjen e biznesit, mendoj që masat janë duke u ndërmarrë, si thua, që shkojnë në drejtimin që duhet, por që personalisht i kam konsideruar gjithmonë pa mjaftueshme. Në qoftë se ne konsiderojmë që efektet e kësaj krize
sidomos në afatin e shkurtër mund të jenë shumë të rënda, ndoshta në afatin e gjatë, afat gjatë kanë parasysh një periudhë më shumë sa 2 vjeçare, efektet e saj do të jenë pothuajse zero, por në afatin e shkurtër për 2 apo 3 mujor, efektet do të jenë goxha të ndjeshme. Vlerësimet që bëhen për ekonomitë e vendeve të tjera shkojnë deri në gati 4% prodhimin e brendshëm kombëtar, që do të thotë që shkalla e goditjes që mund të marrë pjesa dhe sektor të rëndësishëm të ekonomisë do të jenë goxha të forta. Kështu në këtë kuptim, edhe masat kundërbalancuese apo masat për të mbrojtur, le të themi, ekonominë nga këto lloj goditjesh duhet të jenë shumë të forta, shumë të fuqishme. Sidoqoftë edhe një herë theksoj që duket që ka filluar një paket masash, pavarësisht që në gjykimin tim ato vazhdojnë që të jenë përsërisht shumë modeste, por që në përputhje me dinamikat e ngjarjeve në të ardhmen dhe mendoj që ngjarjet janë akoma në zhvillimin e sipër dhe siç e kemi parë dinamikat vazhdojnë që të mbeten goxha intensive nga dita në ditë, kështu që në përputhje me këto zhvillime mendoj që edhe qeveria e Shqipërisë duhet të jetë në gjendje që të ndërtojë apo të përshtasë planet e veta duke bazuar në skenaret më të këqij, le të themi. Ju i keni parë për skenarin D. Po, ju i keni parë 7 pikat, po themi ne të programit qeverisë Rama. Pavarësisht se me shpallin e gjendjes fatkeqësisë natyrore që sot është publikuar në fletoren zyrtare, kanë përshtypjen do të pasurohen dhe do të marrin një traj tjetër. Si ju duken ato 7 pika? Nuk kemi në fakt një plan të detajuar, kemi vetëm shifra të hedhura, si do shpërndahen, si do realizohen. Ka një problem serios, mendoj, në kontekstin shqiptar, që çështja e transparencës është realisht problematike. Në çdo lloj faqe të futesh të ministrive, sepse sot është vështirë edhe komunikimi, komunikimi nëpërmjet teknologjive ndoshta është forma më normale e komunikimit sot, dhe në çdo faqe të qeverisë apo të institucioneve publike që të futesh, informacioni është me pikatore, me përjashtim që duhet ndjekësh konferencat e shtypit, apo duhet ndjekësh, le të themi, fjalime udhëhecash, por nuk është se kemi një sistem informacionit konsoliduar ku agentët ekonomik, pra operatorët ekonomik apo grupet e tjera të interesit kanë mundësi që të futen dhe të gjejnë ato që janë gjërat më normale për informacionin më normal për të komunikuar. Kështu që mungesa e transparencës apo komunikimi shumë deficitar është një problem serios. Së dyti, ajo që është paraqitur në programin me 7 pika dhe që është thjesht një botim fletore zyrtare është shumë, le themi, i agreguar dhe përpasoj nuk jep një indicie, le themi, të qartë për mënyrën se si do të kryhet të gjithë ky programi. Së treti, pavarësisht që programi ka disa elementë që mendoj që siç e thash edhe një herë janë pozitive dhe që i kontribuojnë adresimit të këtij problemi, por për mendimin tim vazhdojnë që të mbeten shumë të vakta dhe të pa jo në intensitetin që kërkon ngjarja për momentin. Zoti Xhepa, ky është një vend, Shqipëria është një vend i varfër. Unë e thash edhe me zotin Nasto, është kontribusi kryesor në punësim, është biznes i vogël dhe i mesëm, mendoj për gjithë vetë punësuarit e kështu me radhë. Në mendimin tuaj, ju jeni një ndër ekspertët më të mirë të ekonomisë dhe financave që kemi në këtë vend. Paratë e qeverisë në momentin që flasim, në momentin aktual, do të shkojnë më shumë për biznesin apo për mbrojtjen sociale? Shko, prioriteti dhe shqetësimi thelbësor i shoqërisë sot është mbrojtja e shëndetit popullatës. Po. Dhe në këtë kuptim, mbështetja e shëndetësisë mendoj që mbetet çështje prioritare absolute. Po. Në këtë kuptim, ndoshta janë mjekët ata që duhet flasin më shumë, po sot për shembull lajmet ishin që në Serbia, vendi fqinj, po ndryshon strategjinë dhe taktikën, duke i marrë një qasje shumë të fortë dhe ndoshta shumë agresive. Ndoshta në këtë kuptim, edhe ato menaxherët e shëndetit publik në Shqipëri duhet që të flasin ndoshta me kompetencë. Ka zbritur Kina në Serbi, në momentin që flasim, ekspert kinez kanë mbritur në Serbi. Exact, u futet teoria e bërjes së tamponeve masivisht. Pra kjo duhet të jetë çështja dhe absolutisht mbetet çështja e parë prioritare, shpëtimi i popullsisë. Së dyti, mbetet gjendja sociale e popullsisë. Mos harrojmë që Shqipëria, siç e thatë dhe juve, është realisht një vend i varfër, dhe më të varfër janë ata që janë pa punë, më të varfër janë ata që janë në gjendje pensioni, ata që janë të pa mbrojtur, dhe në këtë kuptim, le të themi, mbështetja shoqërore ndaj këtyre grupeve në nevojë duhet të jetë prioriteti i dytë absolut. Ndërsa së treti, unë shikoj që mbështetja e biznesit vjen sërish në formën e mbrojtjes sociale, në kuptimin që bizneset që do të mbyllen, bizneset që janë të detyruar që le të themi që të shpallin një lloj gjendje falimentimi të përkohshëm, për shkak të mungesës së kërkesës etj.
qoftë nga faktorët e ofertës apo të kërkesës, sigurisht edhe ata gjithë të që ngelen pa punë janë të detyruar që të mbështeten përsëri me fonde në kuadrin e fondeve të mbrojtjes sociale. Ndërsa mbështetja e biznese pastaj për të zgjeruar aktivitetin dhe për të fuqizuar aktivitetet e tyre ekonomike, personalisht shoh si një fazë të dytë. Pra edhe fondi që është vënë si fond garancie për pagimin e pagave, personalisht unë e konceptoj më shumë si një fond social, më tepër sa një mbështetje drejt për drejt siç po ndodh në ekonomitë e tjera. Pra që nuk është mjaftueshëm, është një Po, Shqipëria është një vend i varfër, por mos harrojmë që proporcionalisht në raport me prodhimin e brendshëm kombëtar, ne mund të bëjmë të njëjtat masa që bën dhe vendet e tjera. Pra nëse Shtetet e Bashkuara flasin për 800 miliardë dollar paketa fiskale, kjo është 3%, 4% e prodhimit brendshëm. Dhe në këtë kuptim edhe Shqipëria mund të bëjë proporcionalisht në raport me prodhimin e brendshëm kombëtar. Sa do ishte kjo vlerë? Kaloi nga 2% në 4% apo në 5%. Dhe për më tepër që edhe një herë Shqipëria e ka pasur një goditje negative duke filluar nga viti kaluar, nga nëntori. Mos harrojmë që kemi mijëra familje që jetojnë janë të pastreha dhe që janë në mëshirën e fatit. Kështu që në këtë kuptim agjenda që duhet përballojë qeveria e Shqipërisë është krejtë ndryshme dhe kjo nënkupton edhe një jo vetëm thjesht rishikim buxhetit që unë e mbështes, domethënë rishikimin dhe normalisht ne kemi përthirrë prekohë që duhet të rishikohej, por dhe realokime të rëndësishme buxhetore, sepse në kohë lufte ne duhet mendojmë, siç thot kryeministri paqja jemi realisht në kohë lufte, duhet mendojmë me mendësi tjetër. Situatat e jashtëzakonshme, masat e jashtëzakonshme. Po. Duhet mendoj për masat e jashtëzakonshme duke realokuar shpenzimet publike atje ku janë edhe fronti më i rëndësishëm i jetës. Zoti Nasto, është një garanci për 100 milion euro, është garanci sovrane për pagat, pra janë kredi në banka për rrogat që duhet i marrin bizneset dhe t'i japin. Si ju duket ju si shifër? Mund të realizohet një proces i tillë, pra punëdhënësi në këtë rast të marri kredin të ta alokoj vetëm për paga dhe më pas të ketë fuqin pas kësaj të rekuperoj të shlyhet dhe kredin, si e shihni ju këtë masë? Unë besoj se kjo është fazë tjetër. Është fazë tjetër? Unë besoj, po, është fazë mbas emergjencë. Marja e kredis do vëmë të marrim në bankat e nivelit 2. Po. Duhet të them që bankat e nivelit 2 sot janë me një përqindje të lartë 30-40% fitime. Po. Do të thotë që ne nuk mund, këtu duhet të ndryjë qeveria me një bank me garanci qeveritare që të paktën kreditimi i biznesit, po flasim për kreditim, të jetë jo më shumë se 5-6% ose 4% siç e ka biznesi i madh sot. Po. Kështu që ne nuk jemi dakord me këtë plan. Me këtë plan deri diku që të vend të marrim për banka. Ne themi çfarë detyre ka qeveria sot që të na nxjerr nga kjo situatë emergjente. Që të na nxjerr nga kjo situatë emergjente, qeveria duhet të zbatoj, duhet të bëj detyrat e veta. Konkretisht, lokale, po. Duhet të ndaloj gjithë taksat qendrore, të gjitha. Duhet të ndihmoj, duhet mos harrojmë se 60 ose mos e them me 50 deri në 55% sot e biznesit ka marrë ambiente me qira. Një ambient me qira sot është të paktën 600 euro. Është të paktën në Tiranë ku është 40%, është grumbulluar 40% e biznesit në Shqipëri, është 600, 700, 1000, apo mesatarja unë e zhur 600 euro. Kush do ta paguaj qiran? Si do ta Pra ju jeni, ju shprehni që keni nevojë. Ju keni nevojë. Si do paguajmë sigurime shoqërore, të lutem? Po. Pra ju jeni për një trajtim në kesh, në këtë rast, në bështetje në kesh, që të tjepte emergjente. Emergjente sonile është pagim kesh për gati 85.000 biznese. Jo 30.000 biznese, si shta, nga 2 melon, deri në 0, nga 0 deri në 2 melon. Po. Kjo është e gabuar qeverisë, nuk e dim, është e pasakt, e pasqaruar, pa transparencë, po ne duam që të gjithë, në një kohë, pavarësisht se këta se mund të jetë më emergjente situata. Situata mund të jetë më emergjente për çështjen e familjeve më në nevojë, jemi dakord. Por plani duhet të jetë që të gjithë duhet të dëmshur blerën dhe të gjithë të ndihmohen kesh. Për shembull, mund të marr një shembull fare të thjeshtë. Gjermania dje shpalli që kancelaria Merkel shpalli që çdo biznes i vogël do marr me grande 15.000 euro çdo biznes i vogël. Maqedonia, mos harrojmë, ka 2 fishin apo 3 fishin e buxhetit që ka ndihmës e fondit që ka dhënë qeveria jonë. Prandaj çfarë lek Shqipëria ka, lek qeveria ka, por duhet shkurtuar korrupsionet dhe duhet shkurtuar PPP-t dhe t'i vim në ndihmë urgjente biznesit të vogël dhe të mesëm, sepse ne mi familje që mezi mbajmë frymën, sidomos ditë pas dite ne varfërohemi dhe do gjendemi në një situatë që do kemi
COVID-19 këtë virus kaq të rrezikshëm për gjithë popullsinë, jo vetëm tonën, por të botës, dhe pastaj vendi ynë do ndodhet në një krizë të madhe ekonomike, do ketë vdekje nga varfëria, mos harrojmë. Dhe kjo do jetë shumë e dëmshme. Zotin Nasto, Shqipëria dhe qeveria, unë i bëj një thirrje, urgjensisht të marrë masa që mos falimentoj biznesi dhe të paguaj çdo detyrim që asaj i takon. Dhe ne ashtu si ne, në fakt ne na detyrovi qeveria që të mbyllim për arsye që ajo pati të përjetërim në kushte pati të rju kërkua, po. Por aman, dhe ajo duhet mbaj përgjegjësit e saj qeveria. Faturat vazhdojnë t'i paguani, po. Atëre faturat vazhdojnë t'i paguajmë dhe ne urgjensisht themi, zoti kryeministër, qeverisë shqiptare i drejtohemi që të marrë parasysh dhe kërkesat e biznesit, se dhe ne që kemi hartuar, kemi specialistët tanë që kemi hartuar këto kërkesa, për emergjencë kemi kërkuar. Qartë, zotin Nasto. Kjo është bazë emergjente. Zotin Nasto, ju kuptoj shumë mirë edhe kërkesën tuaj për të thirrur në dëgjesa, në të njëjtën kohë që merren këto masa, të shpresojmë të shohim çdo ndodhje nga nesër me shpallin e gjendjes fatkeqësisë natyrore. Ju falenderoj që ju kisha në lidhje. Patjetër do të jemi. Patjetër do të jemi çdo javë, do ta dëgjoj zërin tuaj, do t'ju jap hapësirën. Zotin Nasto, faleminderit. Unë kisha. Po. Ju falenderoj juve dhe televizionin tuaj që kanë qenë gjithmonë afër shqetësimeve të biznesit, sidomos dhe të biznesit të vogël dhe të mesëm në përgjithësi. Natën e mirë dhe ju përshëndes gjithë. Natën e mirë, isha me zotin Nasto, kryetari i shoqatës së biznesit të vogël. Kam zotin Xhepa, të lutem Mariana bëjmë gati edhe Azmi Stringën, pedagog i financave për të folur për këto masa edhe konkretisht, me një pas publicitetit.